i e shumë cinike. Riola shpërthen me Riken, mos ma ngre zërin se sta kam frikën. Ato që dikur ishin shoqe, sot duket se kapen me çdo fjalë të njëra tjetrës, teksa moderatoria po bisedon me banoren, kjo e fundit i është shmangur bisedës, duke mos e lënë ato të atëshoj mendimin deri në fund. Kjo gjë e ka acaruar Riolën, e cila ka shpërthyer keq ndaj modeles duke i thënë se ajo po ja devion bisedën. Mos ma ngre zërin se sta kam frikën, ta dish, ju drejtuar Riken, ndërsa Riola ju përgjigj, ta ngre kur bëhet fjalë për gojën time. Rike, thirri mendjes.